Veturat më të vjetra u pozicionua në qytetin më antik të Kosovës. Por këtu nuk po vinë për shitblerje e asë ndërim. Në fakt, krejt kjo shfaqje po bëhet në edicionin e 17 të Old Timer Fest, ku solën vetura nga shumë vendet të rajonit. Dikush që nuk mungon asë njëherë në kësi event është po thot se këto duhet të shpeshtohen. Me i tregu botës që dhe neve jemi popullit i civilizuar, edhe kemi mraken makinat vjetra. Meraklit e veturave të vjetra po thonë se mbajtja tyre nuk është fort e lehtë sa mendohet. Ky gjyp është Amerikan, punë dore kjetë është jemja, është vitit 76, prodhim dhe moni Amerikës e ardhë në Kosovë. Edhe informacionat për të interesuarit duhet të dihen sakt. Ka vetë prodhimi 1975. Ka një motor për 1300 kubikësh. Mbledhja e makinave historike në Prizren u bë për një qëllim. Vetëdijimin dhe sensibilizimin e qytetarëve për ruajtjen e gjërave të vjetra, këtë rast është automjetet. Dhe këto automjete nuk janë vetëm si automjete, domethënë për çarkullim të përditshëm, këto janë automjete që paraqesin vlera të muzeut. Organizimi u pëlqye fort nga kalimtarët. Rastësisht kaluam këndej dhe shumë na pëlqeu, tepër bukur. Për ertë parë kështu unë joha me këto vetura. Por ka që të kënaqër, Prizrenasit nuk ishin edhe me këto vetur pjesmarse nga Mali i Zi. Bishkrimi në fiqen Malazeze bëri që këto të shfaqen policia. Organizatorët thanë se nuk ishin të njëftuar paraprakisht për ardhjen e këti mjeti, derisa forcat e rendit e larguan nga këto.